As 7 muaj pas përfundimit të rindërtimit të rrugës së Vukatanës, alternativ kjo e rrugës Shkodër-Gurizi-Uban, duket se nuk kanë mjaftuar për të asfaltuar segmentin e saj më të gjatë se 30 metër, të kthesa i Ubanit. Nga 2 anët, rruga është asfaltuar, ndërko që ka mbetur një segment i paprekur, por që është kakton si konfuzion në trafikun automjeteve, pasi është kthes, ashtu edhe në dëmtimin e tyre. Edhe vetë nga drejtuesit e mjeteve të kësaj zone, që kalojnë disa herë në ditë nga kjo rrugë, çuditen se si ky segment është lënë në këtë gjendje. Normal që dëmton makinat. A shikon grupat? Si dëmton makinat? Këdan, kja është aja taksa që i paguim në atan kohen edhe, shnet, ik të gjepi diguj. Makina shkatrojnë, nga kjes ka makina, shkatrojnë. Tara po një me djenë bakic, në shkuhet e shtë ndodhë. Gjena që e kja ka delë rrugë e shumë e mirë. Në kanë ka shkat, në kanë pej shumë punë. Rindërtimi rrugës së Vukatanës që fillon të kish fabrika e tullave në Renc edhe përfundon në Juban, ku lidhet me rrugën kryesore Shkodër-Gurizi-Mjet, ndikoi pozitivisht në normalizimin e trafikut të kësaj zone deri në vaun e Dejës, edhe pse paralele me aksin kryesor. Por është absurde pasi bëhet gjithë kjo punë që 30 metra të lihet pa përfunduar në këtë gjendje.